Kanalin ton ke kanë angull. Shpresoj që jeni këtej mirë dhe sot kena më bëni video të re për juve. Sot kam u bën njerëz një vlog shumë i bukur, me një vend shumë të bukur që si na vuna s'na alo. Tash ti, shka jam ka dhume që të video më kallzu. I kena pa disa foto kur si na kanë atë. Pjo qes fotot, këshir një fotot vet. Edhe bashkë të më interesua a ka mu duk njësoj si në foto. Dume bo si kër foto versus real life. Aden? Edhe bashkë ka më interesën se disa vena duken ekstrem bukur në foto, ama s'nej kur shkon aty veç tu kua kjo. Shpresojmë që ju interesën edhe juve krejtve, edhe ta shumën krejt bashkë se që shpoto. Wow, I look so good. Qëtashti, jena të dashtë në pini kafe. Se i kam shirë kejt në Zvizër i kam shirë. Para menoni dilën krejt sanet jam shirë, gati krejt. Me qdo do minëzit zotë që për gjenë që. Edhe e kam bosi në Kosovë, e kam morë në Kosovën si shembol. Edhe për 7 vetë nga krejt sanet jam shirë. What the fuck? Qëtë komën aty? Qëtë komën aty qëtë? Naj! Të trofë më shtinë fësë të e? Më tërë më këshu? Këtë bërdi një më tërë. Më të? Hajde! A, të vërë, të sëmë përqot. Bravo, që, atash? Atash? Halim ndirë qëmë. Sko përse. Këna hi mëra ma qëta! Që në jetë në rusha? Halojsh? Njëm zakonë me minë. Ba një, jam ka du me një. Shkove që atë janë një në fotë e shpejt? Jo, bërë, se aprujtë e se këtë. Që, vëtë se 200 metra, 5 minuta. Fukë, nëna, jene 5 minuta. Wow, njerës që sa bukër. Ekstrem, ekstrem bukër. Të dhe e ka mund është? Parë që jesë një. Ej, për mdo këtë më rrimë të një qeni. Ja, mu pa rrimë allë. Hej, pasha një zëtë të foto këtë më duke. Amazing. Të s'ko ke për me jetës në burë. Jusë jam dhe pësa. Njëmë sa, si këto gratë. Qërë mërë, sa bukër. Ja, zboni ka një screenshot, qërën sa bukër. Kërë bëjë më da.
Hai, mă-și mărțu. Ok. Ce-o, ce-o, mă? Uai. Po, haide să? Turning as best shit. Wow, sa bucur, Mario. Până urmă, ce doar să o te mă thonë? O t'i kapre? Wow, ju më smek që në gishtot sa për duket katastrof. Ja, s'ka zoni drejt. Kejt, keni hongër, bukur ka pak. A, në ku ka mirë? Në thil, bëku ka. Uri këthi në Arusha dhe gjithë në rrëve. E, ku më fatë të cësë jërë dhe me më më bëfaka? Së më thira. Bori e kana? U dika. O, më në farë, buër e qëtu. Hajde ju, këpër e rënë dhe se ju në në gjena. Ja, hajde djenë këndër shika. Ja, shantë, s'ka në asë një në në heqë. Shma orën që t'van, si javlen më këthi për i bëda foto. Kështë që një më zatë e bërë njerë këtëne. Mas në i kena, na i kena bëda, edhe i shenë në Instagram që i kena emrin Koplere, si në YouTube. Si fmi. Ekstrem, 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 ekstrem bukër. Ruja Arushës ka hi në shpil. Arush, që për banë? Ha? Unë jam gjyshja, si jam ujku, që do me jë ngra. Bërk para dhe pas. Njërë zëmë ka du mi po një foto për fuzë. Për du të më hoj pak. Bo, bo. Hajtë deshë, shko që atje atë lumë. Hajtë, për në kja. Para në dhe kësi lumë, në rrini. Shoko lidhe me pse po deshesh, pa budame. Desho? Për me e kemo desha? Desho, desho, desho e? Desho pas kejtë si deshesh. Hashtag flexin. E, desho pe kur gjosë është shpejt? Ka, ka, ka. Po e ke pja ty, do të, gjurë e tokë. O, veshë me i ljof. Haj. Haj, shtrion tokë. Po ma një foto? Shtrion tokë, etë. Që bjo mërë trupin. A few moments later. Na, jëll, e jepja se gjënam, mërdhihe. Në njërë sim të njërë. Moje. Ke trashi? Ku? Ma po dollë sa qita dy mi bo bashkë s'ko. Ma qo? Ma e kamojmë me vjesë mushin. Hajde, hajde asilë. Hajde asilë në gjenë. Ja, do një vetë më silë. Dikush do të më konë një në rëndë, dikush më gjithë në rëndë. Ja, s'ket video s'na keni bashkë, këtë kohë nga të bashkë. Të fojle të na. Shpesëm që ju ka pëlqyë dhe juve veni. Edhe shpesëm që ju kanë shtime kesh që sa në të renojt e tjilë, se mu fërtu më kanë shtime kesh. Do më thonë, ja ka... Ka vlejt. Jo, jo që ja ka vlejt, po në fillim që, ku më thonë, bashkë o kam interesan, a do këtë njëtë si në foto. E shumë a bukur sa në foto. Me po life, tipër, tipër mirë. A, pet kina me bo që shtu një trip. Qani në Instagram disa foto dvenave në Zvicër, se në Zvicër e kena mas leti me o tu. Qëka ka shumë e dhe e porta?
qani një disa vena të Zvicrës, e na shkojmë ato i këshurim ajan original sin foto, që kjo blauze, check, original sin foto edhe ma bukur. Edhe shihemi rrugës. Ta dhe vishim shina të rrugës. Marro.